Bura dhe Heidi dalin bashk. Ish banorja publikon foton me kunatën e saj. Me sa duket kunatët kanë një raport të mjaft të mirë ku shihen se janë me pushime së bashku. Heidi është ajo e cila ka ndarë një foto pranë borës dhe ndjekësit kanë reaguar me komente të shumta pozitive. Kujtojmë se Heidi dhe Romeo romancën e tyre filluan brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri dhe dihet tashmë që janë duke kaluar momente të tyre të më të bukura jashtë. Ato kanë bërë hashtagun e kemi ditën para, ndërkohë ajo çfarë vjen të re është se ky është hashtagu që vendoset për Romeon i cili është duke vjuar me filmin e tij.